Gjithnjë më shumë ngjall interes dhe intrigon njerëzit se çfarë ndodhte me ish sigurimin e shtetit gjatë periudhës së regjimit komunist, veçanërisht për figura të rëndësishme politike ose publike të Shqipërisë dhe jo vetëm. Dhe imagjinoni çfarë mund të ketë një dosje ish sigurimit të shtetit për një figurë si Ibrahim Rugova, për liderin e Kosovës, si ish presidentin e Kosovës Ibrahim Rugova. Sylu Kshini, diplomat dhe doktor Sylu Kshini dhe studiues e historisë dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, është me ne në lidhje të drejtë për drejtë sepse ka mundur që të zbardhë në një farë mënyrë këtë dosje të presidentit të ndjerë Rugova. Përshëndetje, Kshini, mirë se vini. Faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje Rona dhe gëzon që jam prapë kështu mënyrë online me Tiranën. Me Tiranën, pa tjetër. Naturisht, bëhet fjalë për një dosje, nuk e di se sa e voluminoze apo jo, dhe se sa e madhe të thuash nga informacionet që mbartë, po jam kurioze si u ra në dorë këtë dokument i ish sigurimit të shtetit. Keni bërë ndoshta pyetjen më duhur në kuptimin për ta nisë bisedën, dhe do të qartësojmë. Dosjet, naturisht, jo vetëm për krijuesin eseistin dhe kritikun letrar, sepse po flasim për dosjet për periudhën deri në vitet 80-ta, nuk po flasim për periudhën kur Rugova ishte president, lideri shqiptar, dhe më thonë po flasim për periudhën deri vitet para se të binte komunizmi. Arsyeja pse është se në disertacionin tim që kisha filluar në Gjermani, doja të ndërlidhja një qasje në kodër të interesimit të ndërkombëtar për Kosovën, për kauzën e Kosovës, doja të dija cilat kanë qenë angazhimet e diplomacisë komuniste shqiptare në raport me Kosovën. Doja të shija dokumentet autentike, doja të shikoja dokumentet sekrete, sepse me rënjën e komunizit po spekuloj shumë qka. Dhe unë mendoj që e vërteta më autentike është të dokumentet sekrete. Dhe një nga format e hulumtimit ishte dhe më thonë të shia dokumentet e ministrisë jashme, dhe krasë kësoj të shia pastaj edhe dokumentet dhe qasjet që ka posë shteti shqiptar ndaj elitës politike dhe intelektuale të Kosovës. Kur flasim për dosin në fjallë të... Që ta theksojmë edhe për publikun, sepse bëhet fjallë, si që the, deri në vitet 80, kur pikrisht Ibrahim Rugova... Po, pikrisht Ibrahim Rugova ishte pjesë rëndësishme kësaj elite politike dhe intelektuale të Kosovës, një ndër figurat më të rëndësishme në atë ko, apo jo? Por jo ende me pozicion leadershipi, nëse mund të themi kështu. Po, kishte dy, si të thuash, dy format ndërtimit të një lloj kartoteke për si cilën personalitet që sigurimi i shtetit në Shqipëri e konsideron se është me peshë. Për shembull, kemi personalitetet të sigurisht Rugova dhe shumë të tjerë që kanë ardhur vazhdimisht në Tiranë për çështje hulumtimi. Dhe këta, domethënë, përcilleshin dhe bëheshin shënime sekrete dhe raportoheshin, dhe më thonë, nga drejtëria e sigurimit të shqiptarë. Sigurimit të shtetit, e kuptoj. Mos gabojmë, Rugova ka qënë në këtë periud që flasim dyherë gjithsej në Shqipëri, 1970-ën dhe 1980-ën. Në fakt, se më ne kam shënu dikun duke dyherë, por në fakt ka qënë triherë. Treherë, ka qënë njerë si student në vitin 1970-ën, kër është herë e parë, dhe më thonë që është në dosjet e sigurimit, në vitin 1974 dhe në vitin 1980, falni. 80-ën, po. Po, ndërka që shënimin do shta më interesant e fund, dhe është në vitin 1985 nga Sorbona. Nga Sorbona? Dhe i kemi edhe dosjet, Eriona, i kemi edhe dosjet që janë bërë për figurët caktuara politike, naturisht edhe për demaqin, edhe për disa të tjerë, por që janë bo në kuptimin me disa narracione jo të drejt për drejta. E qartë. Sepse informacionit janë kombinuar nga ato që janë surveju dhe janë djek, aty për aty dhe nga informacionit e tërthërta. E kuptoj, që ta kuptoj, dhe Rugova i kemi informacionit e drejt për drejta. E qartë, në këto vizita të Rugovës në Shqipëri, ndiqeja i dhe survejoj nga ish sigurimi shtetit? Shteti shqiptare ka pas një praktikë, ju e dini, të egrë të survejimit të gjithë intelektualve, gjithë figurave në radhë partë në Shqipërisë. Në këtë kohë,
Pastaj çdo vizitor që ka ardhur, jo vetëm nga Kosova, është përcjell, është përgjuh në mënyrë të habitshme. Dhe në këtë kodër, çdo interlokutor i Kosovës që ka ardhur në Tiranë, është përcjell hap pas hapi. Pra është përgjuar, kur thua përcjell, që ta themi, ta shpjegojmë pak për publikun këtej, është përgjuar hap pas hapi. Është përgjuar hap pas hapi. Okej, okay, është ndjekur. Ta marrim një shembull. Patjetër. Për ta konstruktu. Në vizitën e parë, për shembull, kur ishte rrogova, ishte vendosur në hotelin në Dajt. Domethënë 2 orë para se rrogova dilte dhe shkonte në salë, në bibliotekë, domethënë ku hulumtonte. Bibliotekë kombëtare. 2 orë përpara operativci, domethënë i sigurimit, shkonte dhe stacionoi te hoteli Dajti, natyrisht me kode, me shifra për ta përcjell daljen e rrugës. Momenti që dilte, e ndiqte, domethënë me kënd po takohet. A pinte cigare? Sa rrinte? Sa lexonte? Kur bënte pauzën? Me kënd pinte duan? Kush paguante kafen? Pra të gjitha këto janë të detajuara, edhe kush e paguante kafen e ti, edhe sa cigare pinte, edhe se sa pushonte. Se këtë takonte pa tjetër, diskutohet po. Shënë, nëse e pagon të rëgova, thënë të e pagoj rëgova. Nëse e pagon të dikush nga pale shqiptare, thënë, erdi filan, nuk thënë të eriona ose syla, po thënë të, për shemëll, erdi shkëmbi. A, me ini, pra, jo me emra për katës, pra, jo me emra të vërtet, thueshin me emra me nofka, me pseudonime. Jo, me nofka. Me pseudonime. Pra, ne nuk e marim vesh aty në atë dosje, apo është zbuluar më pas që këta konte rrugova dhe kush ishte në qëndër të kësaj dosje që ishte, le themi, i survejuar gjithashtu? Persona që mund... Për shembull, krijues të shqiptar i jepishin me emra studiust. Studiusit e kuptoj, këta i jepishin me emra, e kuptoj. Po, pëntor që ndo më thonë që bënin dosje, këta nuk i jepishin. Okay. Nuk kipën. Dhe mu më ka bë përshtypje diçka eriona. Po. Intenca e krejt këtune, sepse unë mendoj që në etikën e studiusit, unë nuk jam gazetar, dhe më dhënë që e marrë një dosje dhe e tundi, kështu në kuptimin e në. Pa tjetër. Po, ka një etikë kriju, se në kuptimin pse ti. Unë du të ndërtoj konteksin ma të njërë duke marrë një detaj. Nuk është qështja, a i ka thënë e rjo në këtia po ati, sepse nuk është esenca e historisë ato, po është qështja kur ti të dëshërët të ndërtash një gjari matë madhe, e merë këto. Dhe unë mendoj që e Shqipëria të nëtonë të që përmes elitës intelektuale kosovare, duke mojt nën kontrol, ta prezentën të Shqipërinë se ka një avantajë ekonomik, ka një avantaj edhe në kuptimin e qeverisis. I dyti ka qenë dhe më thonë që studiusi shqiptar dhe më thonë të shihej sa ishin të instruktuar nga palja Jugoslave. Të shihej nëse intelektualit ose elita kosovare mban të lidhe me ambasadën Jugoslave që ishte në Tiranë. Okej. Dhe e treta që unë mendoj që shqetson të shumë shtetin shqiptarë dhe sigurimi shqiptarë, mos elita intelektuale shqiptare në Kosovë, e cilja kishte qasje edhe me elitën në perëndimore, mos po ndikonte dhe mos po i thynte klishet tradicionalit të real socializmit në krimtarin në studimore. Pra, ndikimin që mund të kishte, ndikimin që mund të kishte elita e Kosovës, për shkak edhe të lidhjeve të saj edhe, le themi, faktin që ishte shumë më e hapur edhe kundrejt perëndimit në krahasim me elitën tonë, që ishte në thundrën e komunizmit. Dhe mos gabohem, në një dokument, po ma konfirmon se ma isa lexova më duk shumë interesante, është e 81-shit, kur ka marrë Rugova pjesë në një aktivitet apo diskutim për një roman në lidhjen e shkrimtarve. Dhe shprej, tani u binda përfundimisht se në Shqipëri nuk ka liri krimtaria. Ata shkrimtar, pra shkrimtarët shqiptar, në Shqipëri, janë shndruar në burokrat. Krijuesve u jepen klishe dhe ata punojnë. Është i sakt ky citim? Po, kërë është dokumente autentikë, është përëduar me 11 janar dhe vitit 1989, që një cituar drejtë. Dhe, ma dje, unë kam përshtypje se nga këtë moment, Rrugova, si të thuash, i lëndon në sedër njerëzit e sigurimit dhe të regjimit, sepse pastaj i drejtojnë me një relacion edhe ministrit dhe thonë që duhet me erën masa operative. Janë tri masa, të gromullohen dhe më thonë të dhëna për Ibrahim Rrugovën, të kontrollohet kartoteka e ti, dëmëdhonë, si pas shënimeve, dëmëdhonë, sepse, si të thuash,
Rugova në fakt duhet të pranoj. Në dosjen e sigurimit del një figur shumë interesante intelektuale, po del edhe një figur shumë me orientim shumë të fort, kontar, një figur që vinte nga një familje patriotike, thotë. E qartë, por nëse mund të themi kështu në mënyrë të përmbledhur, ai konsideronte, pra në këndvështrimin e ti, konsideronte shkrimtarët shqiptar burokrat që thjesht ndiqnin regjimin edhe vijat e regjimit. Pra nuk ishin krijimtari, nuk ishin krijues, apo jo? Ndërgjose personaliteti ndërtohet edhe në rini të hershme. Unë kam përshtypjen që Rugova me aqëtësinë e tij edhe në vitet 70-ta i bënte përshtypje sigurimit shtetit, sepse kishte disa intelektual që sa vinë në Shqipëri nga emocionet e ekzaltoheshin, rrëfeheshin këto. Ky ishte një në hyjtën e kategorinë e intelektualëve që mbante një distancë me njerëz të caktuar të shtetit shqiptar, por njëkohësisht e shohim që mban distancë edhe me përfaqësuesit e shtetit jugoslav. Domethënë asnjëherë nuk kam ndonjë shënim që ky mban ndonjë lidhje të veçantë me njerëz të ambasadës së Jugosllavisë në Tiranë. Dhe kjo domethënë i jep me kuptu shtetit shqiptar se kemi të bëjmë me një intelektual formull dhe me orientim kombëtar. Ë qartë. Tani po. Eriona, më kujtohet një rast kur e kam lexuar dosjen, sepse unë mendoj që studiusit nuk duhet të përmendë shumë emra, sepse është edhe një lloj kontrate që bën kuptimin e dokumentacionit, sepse çdo kënd botë ruhet personaliteti. Jo në këtë rast, se dosjet për ju janë ndryshe me këtë tonat. Unë tek emrat do kaloja, se unë gazetare jam, nuk kam çfarë të bëj, po unë për shkakun tek emrat isha kurioze. Po gjithsesi përfundoje, lutem. Po, dhe një moment kur takohen, Rugova thotë kujdes se është me këta studiusit në Kosova, thotë kujdes se mund të përgjohemi. Ndërkohë që pra Rugova kishte dieni që mund të ishte nën përgjim, po thoni. Nën përgjim. Kishte informacion, e kuptoj. Përshtypje Rugova në kur shkon në Sorbon. Kur shkon në Sorbon? Po, një operativ që atje i bie në gjurë, është fjala për shtatorin e vitit 1985, Ibrahim Rugova shkon në Sorbon bashku me muzikologun shqiptar nga Kosova, Recep Munishi. Dhe merë leja duhet t'i takoj personalisht dhe i takon. Dhe naturisht bisedat janë të nduar dorta. Njerëzit, do më thonë, nga shteti që janë shqiptar të instruktuar, naturisht që vujnë pe asaj kornizës strikte ideologjike dhe gjithë mua peti si e lët aty. Por naturisht i intereson edhe pozita ekonomike, pozita e shqiptarve këtu që zhvillohet. Dhe në fond të raportimit me një qik dëshprimi, thuhet kështu. Thotë Rugova, thotë nuk shprej asë një dëshirë për të vazhdu kontaktet, në dërshë se ruhej, sepse ishte natyrshme që edhe pala Jugoslave mund të përgjënte. Dhe thotë nuk ka bërë asë një pytje, asë ka reagu për vërdekën e udhëhecit ton. Është fjale për Enver Hoxhën. Enver Hoxhën, po, në 85-ën, po flasëm. Pse Rugova nuk ka shprej ndo një interesim për vërdekën e ish diktatorët komunistë. E lecën një dozë dëshprimi. Dhe raportimet e fundit janë dikon të viti 1988 dhe aty sigurimi shtetit e bje. E rjo në du të thëndre dhe dishka. Unë po flasë nga aprizmi i studiusit dhe historianit. E kuptoj. Këto dosje nga njerë më të regojnë për varfërin e informatave nga njerë cakta që ka bësë sigurimi shtetit për zhvillimet në Kosovë, për personalitetit caktuar dhe herë, hasim edhe thashe thëme. Pra ndaj, në këtë kuptim... Pra, për të kuptuar në fokus të asaj dosje, për shumë nuk flitet për aktivitetin politik të Rugovës, për pjekjet e ti si intelektual për pavarësinë e Kosovës. Pra, thjesht fokusohesh në gjëra kaq banale si kë takoj, kush i pagoj kafen, me kë bisedoj, me kë qëndroj. Jo, në fakt, Riona, këtë në ju ka interesu të pjesa më shumë e orientimit ideologjik dhe i ka interesu edhe të krijimtaria e ti akademike. Analizoheshin, kishte raporte edhe për shumë personalitetet e tjera, qëfar teze doktoraturës ka mbrojt, qëfar qëndrimi ka, qëfar reputacioni ka, qëfar ndikimi ka.
Po në vitet 70-80 dhe të ne ishte ndaluar dhe më thonë aktiviteti politik në kuptimin jashtë kornizave të lidhjes komuniste. Po ju intereson të përshëndet mendimi, çfarë mendimi ka rëgua për elitën shqiptare në Jugoslavi politike, po mendoj, ose elitën politike, Jugoslave në përgjithësi. Unë mendoj që nga një erë disa intelektual, jo rëgovën, po e thamë me shumë kompetencë, disa intelektual të tjerë tentonte të nga pak edhe t'i përdorte edhe si propagandist në kuptimin të regjimit. Por është një investim i madh dhe unë mendoj që nga njerë ndoshta njerëzit edhe nuk e gjenë krejt atë që do, për shembull mos harroj. Kishte për shembull edhe shkrime, çfarë shkrime bëjnë në gazeta Kosovës ose të Beogradit. Çfarë shkrime shpëshin atë periudhë? Po, vitet 70-80 analizoj artikulli pse ka dashur ta thot këtë ose atë. E kuptoj. Duke mbetur tek Rugova edhe tek kjo dosje, se janë dhe 2 minutat e fundit bashkë, Syl, po tani e thash, ne jemi gazetar, ne na intrigojnë emrat, ju jeni studiues, keni një tjetër fokus, e mirë kuptoj, por diçka edhe për të ngacmuar pak edhe kuriozitetin e publikut. Ka patur personalitete që le të themi hynin te miqtë apo njerëzit që gjithmonë Rugova i takonte kur vinte në Tiranë dhe mund të përmenden atë dosje? Pra në këto tre kush, nëse mund t'i themi emrat? Janë kjo pjesa intelektuale, do më thonë, këtë akademik që jetë lidhë shkëntare, naturisht, po ju kanë interesu dhe raportë. Të gjithë studiusi që i kini ju në publik sëtë, të gjithë i kanë taku, do më thonë. E kuptoj, po, do një shkrimtar me emër, në atë kohë edhe që mund t'jetë ende sot i famshëm? Bëjt fjatë për shumë Kadareja, apo në një tjetër shkrimtar? Po, Kadareja, pastaj këta studiusit e gjunës, që janë këtë moment, ndoshta nuk më kujtohet, po janë gjithë kja elita intelektuale që janë në Kosovë, në Shqipëri në fakt. Por, më ka bërë për shtypje edhe diçka, që harro. Po, në të gjemë, Eriona, takimet në një farmyre nuk ishin si unë nësët që mund të vinë Tiranë, po ishin të programuara. Pa tjetër. Një farmyre të kontraktuara. Këta kishin me shku për shumë në lidhën e shqiptarëve. Do t'i takonin njerëzit që janë aty. Do të shkonin në institutin për studime historike ose albanologji. Do t'i takonin njerëzit. Në më dhënë, edhe këta ishin kujdeshë mos me ndërtu një relacion shumë të veçantë me personat caktuar. Sepse... Për të mos patur mardërit e afërta, pra nuk mund të themi për një mik të Rugovës sa her që vinte në Shqipëri, që e priste, e përcilte, apo e shoqëronte. Nuk flasim do të... Unë kam përshtypjen që ato miqësi më shumë kanë zhvilluar në Prishtinë se sa në Tiranë. Sepse kam përshtypjen që në Tiranë kanë qenë më të monitoruar se në... Dhe sa në Prishtinë ishin më të lirëshëm, e kuptoj. Më të lirëshëm, natyrisht, sigurisht edhe shtetë, ne nuk i njohim dosjet e sigurimit Jugoslavës, si sigurisht edhe ata kanë, por kam përshtypjen që shkrimtarët, studiusit, tanë këtu në Kosovë nuk ishin të përgjuar në masën që ishin të përgjuar në Shqipëri. Në Shqipëri, të masa e përgjimit, jo vetëm të intelektualve të Kosovës, po dhe të Shqipëris ishte për masa përverëzë. E fundit, për pak sekundat lutëm, detaj më interesant që të ka bërë për shtypje. Një gjithë vogël këshu për të ngacmuar në fund fare, edhe të mbyllim bashkë bisedën. Për mua është... Gjëja, unë mene që është një farë konstrukti, kur është një farë eventi kulturor në palatën e brigada më duke të ty, dhe dojnë të testojnë disponimin e Rugovës se a do të vjenë, apo jo, a është të nveri, dhe a kondë një qëndrim Ibrahim Rugova ndaj Enver Hoxhës. Dhe është interesant që kë në tërkohën i shmangët për të dhënë dhe një mendim formulim të sakë. Kjo është dhe detaj me interesant më ka duke që në hotel dajti me gjdo person që është taku përgjimi ka qenë maksimal, po nuk pëta përmendë e emni, a fjale për një emigrant kosovar, është emën publik që ka qenë në Shqipëri dhe shteti shqiptar e survejon të gjëja si njeri i sigurimit Jugoslavë, ndërko që aje ishte qytetari Shqipëris, dhe aje të kanë të regullisht Rugovën
Dhe sot, hotel Dajti. E kuptoj, dhe sot është një figure njohur publike, është si përmarës, është... Nuk është apo... publike, po është një njeri, dhe më thonë që... kam përshtypjen që është prezent me shkrime, kështu që... Por, okay. Që nga detaj interesant për të zbuluar në të ardhme në base edhe nga media, se të garantoj që ka kuriozitet. Po, të lutem për ta. Dëgjoj me Riona. Për shembull, dosja Helmut Kohlit në Gjermani, sepse ndoshta harrum ta themi, në krejt praktikat e shteteve komuniste ka qenë që sigurimet e shtetit kanë bënë dosje edhe për banorë që nuk janë të veneve të tyre. Po. Për shembull, sigurimi i Gjermanisë lindore ka bënë dosje për Helmut Kohlin. E qartë. Dhe Helmut Kohli ka thënë që unë s'du të hapi, po gjykata ka vendosë në 2004-tën. Por atë që ka vendosë? Dhe më thëmë për të mos e dëmtu figurën, asë Kohli dhe asë njerëzve që përmenë aty, hapët në njërë të pjeshme. Të pjeshme, kuptoj. Dhe kjo mendon që duhet të ndodhe dhe me këtë dosje të Rugovës? Jo, ndoshtë të Rugovës ka, po dosje të tjera këm po që përmenën emna dhe përflitën dhe kohë, thashe theme. Dhe unë mendoj që kjo personat të caktuar mund të dëmtoj raportin dërshtetërore, ju dërshtetërore, dërë njerëzore, sepse nuk ka përmasat për shemëll që janë dosjet në Shqipëri. Në Shqipëri për shemëll kanë spinu motra, vlaun, gruja, dhe në rastin e Kosovarve nuk është. Është një survejim, si të thush, nga jashtë. E kuptoj. Për t'ja ditë pikpamjet politike, për t'ja ditë orientimin e ti, sepse Rugova në fakt, unë kam pasë dhe një familjar që është mërë me kritikë literarë. Rugova dhe atërë në Kosovë është konsideruar si modernist në krimtarin e tëri, edhe letrare, edhe krimtarin dhe më thonë në studimore. E kuptoj. Syl, të falenderoj shumë për bisedën edhe për gjitha detajet që na dhe. Natyrisht do të vazhdoj të ngjalli kuriozitet dhe interes. Jam e sigur që edhe media, apo qoftë edhe gazetat, do duan të shkruajnë pak më shumë lidhur me këto detaje. Faleminderit edhe njëherë. Ne shkojmë në publicitet e mbyllim këtë pjesë me doktor Syl Ukshinin dhe ndryshojmë tërsisht temë kur të kthehemi. Do të flasim me një panel lidhur me fëmijët, përsa i përket lëvizjes së flokëve, makiazhit, të grimit që bëjnë fëmijët dhe ekspozohen nëpër rrjetet sociale. A është okay një gjë e tillë apo jo? Janë vetë prindrit që vendosin, por ka kritika të shumta.